Shtëpitë tila skaj rrugës janë karakteristike janjevës, të cilat pasqyrojnë të kaluarën e këtij lokaliteti. Shtëpitë dallonin varësisht nga zona ku ndërtoheshin ato. Emin Sallahu nga Instituti i Kosovës për mbrojtjen e monumenteve thekson se ka mjaft objekte të cilat janë në mbrojtje për shkak të karakteristikave që kanë. Janjeva ka dy pozicione të ndërtimit të shtëpive, mund ta themi si një përkufizim. Disa nga shtëpit të cilat ndodhin në pjesën ku është frekuentimi më i madh, janë shtëpit të cilat e kanë para e kanë objektet, ndërsa mbrapa kanë oborrin. Ndërsa në pjesët e epërme të fshatit të Janjevës, është karakteristike në fillim është oborri, ku në shumë vane janë edhe lule, kotë të mbjellura dhe kopse të vogla, edhe mbrapa do më në fund të oborrit është ndërtu shtëpia. Kjo karakterizon, si me thonë, atë dy pjesë ndarëse të karakteristike të ndërtimit të shtëpive, të cilat janë të një stili të veçantë, e cili mund të themi se dallon për disa nga rrethinat, për shkak se këtu tani ka pas edhe pasuri pak më të madhe, sepse është ekonomitë familjare në zhvillim dhe ato kanë mujtë me arrit me pas të ardhëra, ma shumë për me bën ndërtim më të mirë. E njohur si zonë e pasur me minerale, ku shquhej për përpunimin e dzeheve duke pasur kështu një ekonomi të zhvilluar, ka bërë që kati i pari shtëpive të përdoroj për bizneset të ndryshme. Vendodhja ku ndodhet kjo shtëpi e bën shumë më të veçantë për arsye se këtu frekuentohet. Këtu është një shesh i vogël, një mini shesh i vogël, ku edhe takohen njerëzit, po edhe takohen tregtarët, të bëhet tregti në vazhdimësi, edhe tregti e vogël, edhe tregti e madhe. Sepse Janjeva karakterizohet me punëtori të shumta të cilat i kanë pas çdo shtëpi, e të cilat kanë pas një evolim të madh, sepse ato kanë prodhuar. Ka pas shumë artizanat, ka pas në periudhët e mërshme dhe përpunimi i metaleve të shmushme, arit edhe argentit, pjesëve dekorative për nuse, për zbukurim, pastaj edhe veglat të ndryshme, të punës, veglat të amvesis e kështu me rallë të cilat jënë eksportu në krejt ish Jugoslavinë më heret, deri vonë, deri sa tregtia ka marë karakter tjetër, tani për shkak të ardhës e mallave të shumta. Si pas profesorit Qazim Namani, gjurmë të qytetrimit në këto anë datojnë që nga periudat e hershme para historike, për të vazhduar në antik e sidomos në mesjet. Njëra ndërto që e bën shumë të veçantë është Lerifi i Dhemitrës. Po Janjeva si vend banim daton që nga periudha dardane, gjurmët e arkeologjike që janë zbuluar në Janjevë, ruhen si eksponatet të veçanta, sidomos shquhen dy bylizuk të dorës që janë zbuluar në Janjevë në vitet 30-ta të shekullit 20, dhe ato janë të ekspozura në Muzeun e Beogradit, datojnë që nga shekullit 8-7 para erës së re, pra pikrisht një kulturë dardane, që mund të besojmë që mund të ketë dohet që të tremë dhe nga periuda e bronzit apo periuda të maheshme. Pra kemi të bëjmë një vend banim arkeologik me një kulturët shumë të leshtë. Kryesisht janë nën lagjet e Janjevës, ku mund të themi se edhe në këtë pjesë, në pjesën ku ka qenë gjamia, janë gjetë disa stela të periudës romake. Për fatin e tyre unë nuk kam informata se ku gjinden, mirë po objektet e tanishme i përkasin periudhës së më vonshme, pra e kemi kishën e Shenkollit, që po ndëgjohet aktualisht në këto momente, cila është ndërtu, mendohet në themelit e kishës e vjetër, apo ndoshta edhe themelit të reja në mesin e shekullit 19, dhe objekti i ri i kishës është ndërtu në vitin 1985. Për shkak të rrethanave të ndryshme të kohës, si pas profesor Namanit, shqiptarët e këtushum u detyruan të ndrojnë kombësi. Në bazë të hulumtimeve të mija që kom bëllë një studim për Janjevën, kjo del që ata ishin shqiptarë, në origjinë shqiptare, këtu bazohëm edhe të shkrimi i Nikolajevicit, i cili në vitin 1892 bën një udhë për shkrim geostrategjik kushtarak, dhëhot në për teritorin e Kosovës, ndër vendbanime tjera e viziton edhe Janjevën dhe i ka lënë një shënim mjaft të rëndësishëm
ku thuhet për atë periudhë se Janjeva ishte një fshat i varfër shqiptar, do të thotë që ishin shqiptar. A shkrute ne zakonisht thuhet se kanë themelu Raguzanët, ka popullat krate, mirë po në bas të hulumtimeve pjesa dërmuse e popullatës del që ishte popullat shqiptare, mirë po pas vitit 1912, kur kushtohet nga Serbia Janjeva, sidomos pas formimit të mbretërisë serbo-kroate slovene, ishte një program për slavizimin e popullatës shqiptare dhe natyrisht që duke qenë të besimit të ritit katolik, do të romak përëndimor, një pjesë dërmuese nga presioni dhe metoda tjera e kësaj popullate, 8 milionë në kroat dhe për fat e keq është përngur në kroat si sot njihen si kroat, ka edhe prej tyne që din originin e tyne, kam disa kontakte që kom vu tash me ta, tregojnë për originin e tyne shqiptare, për lidhjet e tyre me popullatën tjetër muslimane, tregojnë për familjet e humbura në atë kohë që është përngur në Turqi dhe nuk kanë mund të krijojnë lidhje të mëvashme dhe nuk din për fatin e tyre. Një veçanti tjetër e Janjevës është pozita e saj geografike. Janjeva njihet për nga pozita shumë e rëndësishme. Në për Janjevë kanë kalu rrugë dhe mesjetare, se ka në disa emisionin dëgjohet apo shkruhet se është një vend banim ku nuk ka rrugë. Jo, ka qenë rruga që ka arë nga pjesa Janjeve vjetër që ka lidhë me Bukovicën, të hëtë me pjesën atje të Labjani me rrugë të Artanës dhe këtu ka kalu pasaj në për rafshin e Kosovës. Është një vend banim shumë i hershëm, me një kulturë, me një traditë, me një qytetërim. Si që dim në periudhën e mëvonshme, shekullin e 20, këtu janë kriju disa komunitete, janë folë disa gjuhë, pra ai romak, përmenaj kroat, pastaj disa kanë folë gjuhën turke, disa ka edhe rom, edhe shqiptarë që kanë arë nga vise tjera, mirë po ka që një fshat mjaft me një ekonomi të zhvilluar që ka pas një lullësim të zejtarisë vendore që është prodhu me janë. Popullata Janjevës deri në fillim të shekullit 19 ishte me përkatësi etnike shqiptare. Ndërsa, prej këtij shekulli, popullata e besimit ortodoks në fshatra përreth Janjevës janë serbizuar. Ndërsa, popullata katolike prej fillimit të shekullit 20 nga presionet e mëdha të pushtetit fillojnë të slavizohen dhe regjistrohen si komunitet kroat, shkruan profesor Qazim Namani.